Komuna e Ferizajt e udhëhequr nga Agim Aliu nuk është tërhequr nga insistimi për dhënien e qerdheve publike për shfrytëzim prej 15 vjetësh bizneseve private, përkundër dy dështimeve të koalicionit të prirë nga PDK-ja për të siguruar numrat në kuvend për të nisur procedurat për shpallin e ankandit për dy qerdhet aktuale funksionale dhe tri të tjera që nuk janë lëshuar kurrë në përdorim. Drejtoria e arsimit thotë se nuk po ja del ta stabilizoj gjendjen as në dy qerdhet aktuale për shkak të çmimeve të ulta për shërbimet e ofruara, duke ndarë qindra mijë euro në vetë për bulimin e pagave dhe nevojave të tjera. Pa debat publik për një vendim që prej jetën dhe gjepin e qindra qytetareve, drejtori arsimit Afrim Llabjani ka paraqitur para Komitetit për Politikë dhe Financa për pjekjen e tretë të pushtetit para seancës 27 shtatorit. Duke pas parasysh se në komunën tonë janë funksionale dy qendra, njëra publike dhe tjetra në partneritet me Kertas Kosova, është parë nevoja që të funksionalizohen edhe qendrat të tjera. Meqense funksionalizimi i objekteve të cilat janë të ndërtuara dhe ato në ndërtim të sipër nuk po arrin të funksionalizohen për shkak të mungesës së rritjes së stafit menaxherial, edukativ, profesional e teknik. Ajo është kritikuar nga shefi grupit të kuvendarëve të LDK-s Flamuri Strefi. Mendoj që është dëshmë ushtjellum, pasi që ka pasur këtë çështje, është dëshmë bëni debat më hapur. Të dy muaj pasi normal që ka dështu seancat, në debat më i hapur edhe me prindër, edhe me ekspert të fushës, mënyrë që pastaj të kemi edhe një dokument sa më të njëjtë mundshëm. Unë nuk muaj me kuptu në seancën e ardhshme asambleqësat e pushtetit të cilët kanë me votu këto propozime e pas ndryshim. Llabjanit i ka dalë krah bashkëpartiakja Lumnie Morina, duke kërkuar nga opozita që të mos e lëshoj sallën pavarësisht se koalicionit të saj nuk po i binden as disa kuvendarë të tij për t'ia bërë korumin e domosdoshëm. Tash mënyra e funksionalizimit na e shohim edhe prej projekt buxhetit për vitin 2025 që qeveria nuk e ka leju rritjen e numrit punëtorëve. Nëse për shembull nuk rritet numri i punëtorëve, çysh bëhet funksionale qerdhja? Shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes, Brahim Osmani, ka ngritur dyshime pa përmendur emra konkret, se ka interesat të njerëzit të caktuar pasi komuna po i jep ka shumë zorë t'i jap për 15 vjet në shfrytëzim, qerdhet e kuçmimi do t'jetë 100 euro në muaj për çdo fëmijë. Në fakt, momentin që po dajnë e pratizim, me njerë kemi ngritit e çmimeve për fëmijët atë për qerdhe. Edhe në seancë pra do t'i hapim edhe arsyetimet e tjera pse nuk duhet të privatizohet, por parem si grup parlamentarëve të vendosjes nuk e votojmë, nuk e mbështesim privatizimin e qerdheve, sepse që kjo është vetëm për interesat të caktuara. Pakicëm, më me thonë një shumicë. Me gjithë se antarët e koalicionit në KPF i dhanë dritën në gjelë për kësaj pike që të kalojë të diskutohet në seancën e 27 shtatorit, kryesuesi Gjavit Zariqi i AK-s paralajmëroi komunën se në rast se do të ketë subvencione dhe pas dhënjes eventuale në shfrytëzim të qerdheve publike, atëherë do të duhet të mbështeteshin të gjitha qerdhet pa dallim. Me projekt buxhet mund të parashë që ti ndoj për supozojmë 500 euro subvencionim për fëmijë parashkollorë. Edhe duhet ndohen për kokë të fëmijëve ose të banorëve fëmijë në komunën e Ferizajit. Por ndryshe është e pa drejtë edhe nuk duhet kalej. Por Kenan Gashi nga shoqëria civile ka thënë se dështimi i modelit të ngjashëm në komunën e Prishtinës tashmë tregon se Ferizaj duhet të ketë një strategji të holësishme që të mos ndjek rrugën e kryeqytetit. Ne duhet me shpo me një sy tjetër funën funksionimin e qerdhëve. Dhe funksionimi i qerdhëve nuk bëhet me një propozim të tillë, me thon, hajde pi shpallni nën kant, kush po merr? Po na duhet të miqin atë konkurrencë qytetarët e atë të interesuar në një formë të tillë kur na mujmë rrezikohet kapacitetet se çish kanë mëmojt ato punëtor. Na kena mirë rrejt, na por flas si shoqëri kena mirë rrejt, më thon mëmojt ato punëtor, suni ma, sepse ai biznes është. Shumica e pikave tjera, kryesisht për këmbim me pronash komunale e private, si zakonisht kanë kaluar pa ndonjë debat të madh, sikurse edhe pika për buxhetin që do të jetë gjithashtu kryeteme seancës së 27 shtatorit.